përdoret kokaina, bëhej gjithë shka në ato zyre, në ato objekte. Por a janë reguluar, a janë vënë në kontrol gjërat? Ajo pjesë për të cilën ju flisni, policia po merret me të, është duke hetuar dhe nuk isha në komunë. Nuk them që është përgjegjësia juaj, thjesht po ju pyes, meq nga Prishtina me fare lekci raportohet për gjërat që ndodhin atje, por kemi fare pak njerëz në teren. Nuk kemi shumë njerëz në teren. Mund të them që ai djaloshi i cili ka gjiru, po flas për pjesën që unë e di, sepse është nën hetim e rasti dhe prokuroria mund të flas më shumë. Mund të them se ai djaloshi i cili xhiroi aq sa di unë, mendoj që është bërë me qëllim që komuna të paraqitet në atë formë. Ajo çfarë di unë? Ai person është paguar nga Radojçiçi, ka marrë para edhe kokainë që të bëhet ajo. Pas plasimit të xhirimeve, fillimisht është zhvendosur në Rrashk, jeton atje. Por për mua, ai djalosh ka bërë gabim fatal për vete, sepse parat që i mori do t'i shpenzoj. Këtu do të balafaqohet me drejtësi, me dënim. Pse bëri këtë dhe në çfarë mënyre bëri, me gjithat është pjesë hetimit. Dhe nuk dua të komentoj këtë. Njëkohësisht, ju ndërpreva, tha që më shumë se 4700 persona aplikuan për subvencione. 4700 nga komuna e Leposavicit. Komuna ka program që do të subvencionoj qytetarë, student, të sëmur, por mund t'ju them që për qytetarët ndoshta nuk është shumë para, nuk janë shumë para, por të ndoj komuna 300 apo 500 euro për të subvencionuar qytetarët, për të ndihmuar studentët, të sëmurët, është vërtet shifër e madhe për një komunë. Nuk mund të flasim për bashkëpunim nëse nuk duan të bashkëpunojnë me kryetarët e komunave. Por në teren situata... Si pas listë serbe, gjendja nuk është e këtilë. Por nëse flasim për këtë situatë në teren, mendoj se ju përmendët një farë lirie, kur... Dali ostavku pjestarët serb u largua nga policia sepse si pas jush ishe nën kontrolin e listës serbe. Njëkohësisht qeveria e Kosovës tani publikisht mori për obligim që njësia speciale të mos shkoj në detyrat atje. Por a ekzistojnë ende këto probleme që njësia speciale merret me punë të përditshme të policisë, edhe pse në media serbe flitet për ekzistencën e armëve të gjata? Çfarë është atmosfera? Është më sigurt të jetohet tani apo të veprohet në veri se sa para dy vjetësh? Është krejtësisht e pavërtet që policët me armë të gjata po enden atje, si që po thot lista serbe. Nuk është e vërtet. Njësia speciale nuk merret me punët e rregullta të policisë, sikurse trafiku, për shembull.